Hedhja e gurthemelit për fillimin e ndërtimit të autostradës nga Tetova drejt Gostivarit po bëhet në një kohë kur janë shtuar kritikat në median lokale për mungesën e transparencës lidhur me tenderin e ndërtimit të kësaj infrastrukture sa të rëndësishme po aq dhe të kushtueshme. Autostrada me nga tre korsi në secilin prej kaheve do të vazhdoj drejt Kërçovës, Strugës, deri në Qafthan në kufirin me Shqiprin, në një gjatësi prej 69 km në kuadrë të korridorit 8, dhe pjesa tjetër që do të lidhë Prilepin me Manastirin në gjatësi prej rrëdhë 20 km të korridorit 10D, do të kushtoj 1.300.000.000 €. Vetëm shpronësimet logaritën të kushtojnë 300 milion euro. Punimet do t'i kryej konsorciumi i njohur amerikano-turk Bechtel-Enka. Kryeministri Maqedonas Dimitar Kovacevski aktin e sotëm e quajti një fillim serios të një vepre strategjike dhe shtetërore, levërdinë së cilës do t'a shikojnë gjeneratat e tanishme dhe ato të ardhme të vendit, por edhe vendet kufitare në lindje dhe përëndim të cilat lidhen me korridorin 8. Ova vlada, so godini, Kjo qeveri me vite dëshmon se kujdeset për realizimin e çështjeve të mëdha strategjike të shtetit pa marrë parasysh a bëhet fjalë për çështje të brendshme apo të jashtme, tha kryeministri Kovacevski. Ambasadori amerikan në Shkup Angela Aguilar tha se ky investim bëhet për të ardhmen e Maqedonisë së Veriut dhe të gjitha vendeve të cilat lidhen me korridorin 8 dhe më gjerë. I am confident construction will move forward quickly. Besoj se ndërtimi do të ecë shpejt dhe me sukses duke bërë afrimin më të shpejt dhe në mënyrë të rehatshme të njerëzve të këtij rajoni në këtë rrjet modern të rrugëve, tha ambasadorja Aguilar. This approach will provide local employment. Presidenti i kompanisë Bechtel, Sean Kenny, theksoi se angazhimi i konsorciumit Bechtel-Enka do të sigurojë punësimin e banorëve lokal, ndërsa programet e trajnimit do të mundësojnë aftësimin në aspekta fatgjatë të punëtorëve të ndërtimit për projekte të ardhshme infrastrukturore në Maqedoninë e Veriut. Projekti i madh është cilësuar si kontrovers nga një pjesë medias dhe opozitës maqedonase duke hedhur dyshime për korrupsion në këtë ndërmarrje, sidomos për shkak të angazhimit të kompanive për mbikëqyrjen e ndërtimit që janë dy maqedonase dhe një spanjolle, të cilat sipas kritikëve nuk kanë dëshmuar ndonjë profesionalizëm, janë akuzuar për korrupsion, madje njëra të jetë themeluar vetëm ndonjë javë para marrjes së tenderit. Për Zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani.